Mirëmëngjes, shikues të nderuar, jeni me edicion në lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ushtruesja detyrës së presidentes Vjosa Osmani do t'i vazhdoj edhe sot takimet me përfaqësues të partive politike për të konsultuar rreth datës së zgjedhjeve jashtëzakonshme, pasi që gjykata kushtetuese vendosi që qeveria Hoti është zgjedhur në mënyrë jo legjitime. Ndërkohë, Dia Osmani ka takuar liderin e vetëvendosjes Albin Kurti, i cili pas takimit u shpreh se zgjedhjet duhet të mbahen sa më shpejt, ndërsa sekretari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Arbana Brashi tha se zgjedhjet duhet të mbahen pas votimit të ligjit për buxhetin e vitit ardhshëm. Që zgjedhjet të mbahen në fund të janarit janë pajtuar dhe Memli Krasniqi nga Partia Demokratike e Kosovës dhe Besnik Tahiri nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. E kreu i qeverisë në detyrë Abdulla Hoti e ka pranuar vendimin e kushtetuese. Sipas tij, pas vendimit të gjykatës kushtetuese, se sfida më e madhe kësaj legjislature mbetet miratimi i buxhetit për vitin e ardhshëm. Por sipas tij ka një disponim të subjekteve politike parlamentare për organizimin e shpejtë të një seance për këtë çështje. Tutje Hoti theksoi se LDK ende nuk ka emër të kandidatit për kryeministër e as parti politike të preferuar për koalicion, derisa ka lënë të nënkuptohet se koalicioni nuk mund të ndodhë me subjektin e ri politik të Vjosa Osmanit. Kryetari i Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj thot se do të respektojnë vendimin e gjykatës kushtetuese sipas të cilit shkohet në zgjedhjet e reja në 40 ditët ardhshme, por një vendim i tillë ishte i papritur për ish-zëvendës kryeministrin. Por është një vendim që duhet të respektojë. Është vendimi i gjykatës kushtetuese të Kosovës. Gjykata kushtetuese kur jep punat e votimit qeverisë e kthen i jep efekt prapa veprues retroaktiv dhe thot ajo votim nuk ka qenë i rregullt. Mungesë deputetit. Kur vjen çështja për vendimet e qeverisë, thot, ato duhet të respektohen, nuk ka efekt prapa veprus. Pse ka efekt prapa veprus rregullësia e zgjedhjes së qeverisë dhe nuk ka efekt prapa veprus vendimet e asaj qeverie? Ka qenë dashur prapa veprus gjitha, ose duke njuar ato, me dhon uzimet çka duhet me bën tarmën, çka nuk duhet me bën tarmën. Deri me 3 vjet, kushdo që është i dënuar nuk ka të drejtë të zgjidhet, është dënim. Është një lloj gjykim dënos, sepse ja privon të drejtën dikujt. Dhe kjo nuk është kompetencë e gjykatës kushtetuese. Kjo është kompetencë e gjykatave të rregullta. KÇS nuk ka mjete buxhetore të planifikuara për zgjedhje, por që mbetet të dorëzojnë kërkesën e tyre për miratim në qeverinë e Kosovës. Zgjedhjet parakoshme për KÇS janë sfiduese, me që organizimi i tyre për një periudhë të shkurtër kërkon përgatitje intensive. Zëdhënës i KÇS Valmir Elezi tha se këto zgjedhje kanë kosto më të lartë se sa ato të kaluarat. E Bashkimi Evropian është njoftuar për vendimin e gjykatës kushtetuese dhe pret publikimin e plot të këtij vendimi, thuat në reagimin e një zëdhënësi të BE-s, ku nënvizohet se u takon tash institucioneve të Kosovës që të bëjnë hapat e ardhshëm përkatës në përputhje me vendimin. Nga Brukseli bëhet thirrje që sa më shpejt që është e mundur të miratohet buxheti dhe kjo para zgjedhjeve të reja. Do të kalojmë me informacionet nga pandemia COVID-19. Edhe 10 persona kanë vdekur nga kjo pandemi në vendin tonë, derisa në 24 orëshën e fundit janë shënuar edhe 137 raste pozitive. E ndërkohë, nga sot në vend aplikohen masat e reja anti-COVID, të cilat u aprovuan sot nga qeveria Kosovës. Në fakt, dje janë aprovuar nga qeveria Kosovës. Një ndër këto masat që do të hyjnë nesër në fuqi është zgjatja orarit televizjes për qytetarët që do të vlej njësoj për të gjitha komunat dhe porositë me dërgesa edhe pas orës 20. Ndërkohë, së shpejti Kosova pritet të marrë vendim për të ndaluar fluturimet me Britaninë e Madhe, atje ku së fundmi është paraqitur një variant i ri i koronavirusit. Të ndërruar shikues, kaq sa i përket këtij edicionit të lajmeve. Për këto dhe informacione më të reja, do të takohemi në edicionin e radhës.